pjesë grupi, sot ishte e diel, dhe u mora me furgonin gjithë para ditës. Kam ecur përpara jashtë masës, tani mund të them gojën plot që ka ngjerë vetëm për t'u lyer. Vetëm për t'u lyer. Më erdhi shumë keq që dje nuk arrita dot. Kam një ndihmëse që më ka ndihmuar sot, Nikola, e cila e do shumë Volkswagen e babit, apo jo? Edhe më ndihmoi jashtë masë. Faleminderit shumë gëzimit nga Fieri, jashtë masë, Aziza që më bëri tapiserin e makinës, mëra një ditë, në kohë rekord. Ishte e pa mundur ta bante dikush këtu të paktën në Elbasan, mëra një ditë. Ja të shova se dilet të coptuara. Vetëm ka fazën, si mund ta shpjegoj, mi bëri për disa orë të reja, pa që nevoja të kthesha fare në Elbasan. Kam bërë disa foto procesit, edhe do i uploadoj sot në mas dite. Shpresoj deri nga vera ta kem lyer si makinë, mbase mund ta marrë edhe kështu si me llamarin. Mirë më gjofshëm. Nisëm më. Sa po arret e gëzimi për bërë tapiserin e makinës. Sa po arritëm. Pak peripeci rrugës për lejen e qarkullimit se kisha nxjerr. Po të paktën e kalu me sukses. Sot do bëjmë se dilet e të dyshit. Mezi po pres.